Meditò. Meditò. Fjala lumturinë nuk është përmendur në Kur'an vetëse në një vend. Kurse të lumturit do të hynë në xhenet, ku do të qëndrojnë për herë, derisa të jenë qiell dhe toka, vetë si të doj Zoti yt. Kjo është dhuratë pa ndërprerje. Kjo që ti ta kuptosh se lumturia vërtet nuk është në dynja, por në xhenet. Për të arritur atë lumturi, fillon nga këtu, me devotshmëri dhe me vepra të mira. Ai që nuk e shijon lumturinë në këtë jetë të dynjas, nuk do ta shijoj as në ahiret.